anë të matjes përcaktohet vlera numerike e madhësisë fizike dhe ajo vlerë shprehet në njësi përkatëse. Vlerat të cilat fitohen gjatë matjes së madhësive fizike nuk janë gjithherë absolutisht të sakta. Kjo ndodh nga se instrumentet matëse nuk janë të përsosura, si dhe gjatë matjes ne mund edhe të bëjmë gabime të ndryshme. Deri më tani kemi mësuar për matjen e disa madhësive fizike, si gjatësin, si përfaqen, vëllimin dhe masën e trupave. Në vijim do të bëjmë një punë praktike për matjen e gjatësis. Për matjen e gjatësive, na nevojiten mjete dhe vegla pune. Si për shembull, vizore, tre këndshat të ndryshëm, shirita metrik, pastaj nëse dëshirojmë të mastim trupa si laps, letore, liber e ndonjë material tjetër. Në këtë ushtrim do të tregojmë se si bëhet matja e gjatësisë së lapsit. Për shembull, dëshirojmë të matim gjatësinë e lapsit të shkollës. Atëherë, për matjen e lapsit na nevojitet vizorja, e cila është e shkallëzuar në centimetra dhe në ndarjet e saj janë të bëra në milimetra. Do të barazojmë majën e lapsit sa më mirë me pikën 0. Dhe në anën tjetër do të lexojmë se deri te cila vlerë e gjatësisë ka shkuar skaji tjetër i lapsit. Dhe le të supozojmë se një matje të cilën e bëri në nxënës i doli se është 20.5 cm. Ndërkaq, nuk do ta lëmë vetëm me këtë matje sepse ashtu edhe si thamë në fillim, gjatë matjes mund të dhe të gabojmë. Një nxënës tjetër le të supozojmë se këtë matje e lexoi si 20.4 cm. Ndërkaq, nxënësi i tretë matjen e pokti lapsi e lexoi si 20.6 cm. Dhe tani shtrohet pyetja se cilën nga këto gjatësi ne do ta marrim. Në këto raste kur kemi disa gjatësi apo disa matje, ne duhet të marrim mesataren dhe gjatësia mesatare llogaritet me këtë formulë: gjatësia L1 plus gjatësia L2 plus gjatësia L3 thyë për 3. Thyë për 3 është për shkak se i kemi 3 matje. Sa matje ti kemi bërë, me po atë numër e pjestojmë. Dhe në këtë rast, L1 është 20.5 cm, prandaj e shkruajmë 20.5 cm. Plus, gjatësia L2 është 20.4 cm. E shkruajmë 20.4 cm. Plus, L3 është 20.6 cm. Krejt këtë do të pjestojmë me 3 barazi. Tani do t'i mbledhim të gjitha këto gjatësi. Shuma e tyre është 69.5 cm. Pjestu për 3 barazi. 69.5 e pjestojmë me 3 dhe fitojmë rezultatin 20.5 cm. Që do të thotë se gjatësia mesatare të cilën e kemi matë lapsin me 3 matje gjetëm se është 20.5 cm. Mushtrimin e dytë të një matje do të bëjmë për gjetjen e masës së trupave. Për të bërë këtë matje në nevojitet peshorja, të cilën e kemë marë si shembul në këtë figur, dhe gjatë matjes është mirë që të bëjmë disa matje. Për shembul, do të themi se matjen e parë, matjen e dytë dhe matjen e tretë e punuan nxënësit
e klasës së 6. Le të supozojmë se në këtë peshore kemi vendos një trup të çfarëdoshëm dhe nxënësit e klasës i kemi ndarë në tri grupe. Grupi i parë lexoi masën e këtij trupi dhe shënoi matjen e vet prej 135 gramësh. Ndërkaq, grupi i dytë i nxënësve këtë mas e lexoi 132 gram. Derisa grupi i tretë po këtë mas të trupit e lexon si 136 gram. Ndërkaq, ne do të gjejmë masën mesatare të të tri matjeve. Pra, sa do të jetë masa mesatare e këti trupi? Për gjetjen e masës mesatare, do të përdorim formulën. Masa mesatare është e barabart me masën M1 plus masën M2 plus masën M3 thyë për 3 nga se sërish kemi bërë 3 matje. Dhe do të zavendësojmë vlerat e këtyre matjeve. Matja e parë ishte 135 gram. Shkruajmë M1-shi ishte 135 gram. Plus M2-shi 132 gram. Shkruajmë 132 gram. Plus M3-shi 136 gram. Të gjitha këto do t'i pjestojmë me 3 për shkak se kemi 3 matje. Në qovë se kemi 2 matje, pjestojmë me 2. Në qovë se kemi 10 matje, pjestojmë me 10. Në këtë rast do të mbledhim masat 135 plus 132 plus 136. Pra mund të mbledhim njëshet me njëshet, 62, 8, edhe 5, 13, shkruajmë 3, a një në men, 3 dhe 1, 4, edhe 3, 7, edhe 3, 10, 0, a një në men, 1, edhe 1, 2, edhe 1, 3, edhe 1 në men, 4, 403 gram, thyë për 3, dhe kur pjestoj me 3, lira do të vije 134.33 gram. Pra, masa mesatare e këti trupit të cilin e matën nxënësit me 3 përpjekje të tyre, doli se është 134.33 gram. Se është shumë rëndësishme matja e masave, ajo ishtë kështuar rëndësi të madhe për matjen e trupave të ndryshëm dhe sidomos janë bërë vegla të ndryshme të cilat përdoren në kuzhinë. Për matjen e artikujve të ndryshëm ushqimor përdoren peshore elektronike të ndryshme të cilat po i paraqesim në këtë figurë. Ekzistojnë edhe vegla të cilat njëkohësisht mund të matin edhe vëllim edhe masën. Pra e tillë është kjo ena e me anë të cilës mund të matim edhe vëllimin e lëngjeve, por njëkohësisht mund të matim edhe masën e trupit të cilin do të aqesim në këtë enë. Ndërkash kjo është një lugë digitale me anë të cilës matim masa të vogla të shprehura në gram, në decigram, në miligram e kështu me radhë. Gabimet gjatë matjes. Verifikojmë njohërit e nxënëra. Gjatë matjes bëhen gabime, andaj praktikohet që të bëjmë dy e më shumë matje. Si do ta përcaktojmë vlerën e përhapërt të atyre matjeve? Është kjo pyetja e parë në të cilën do të përgjigjemi te njësia mësimore gabimet gjatë matjes. Pyetja dytë është 5 nxënës të klasës së 6
matën veç e veç gjatësinë e fletorës së njëjtë dhe shfaqen këto rezultate para nxënësve tjerë. Nxënësi parë që bëri matjen ishte 20.7 cm. Nxënësi dytë mati fletoren dhe fitoi rezultatin e gjatësisë së saj prej 21 cm. Nxënësi i tretë fitoi rezultatin 20.9 cm të të njëjtës gjatësisë të fletores, ndërka nxënësi i katërt 20.8 cm dhe nxënësi i pestë e i fundit që bëri matjen e të njëjtës fletore mori rezultatin 21 cm të gjatësisë së asaj fletorje. Pyetja është, sa është gjatësia mesatare e fletores? Pyetja 3. Nëse në menzur janë lexuar tri matje të vëllimit të ujit. Herën e parë, vëllimi i ujit është lexuar se ka 101 cm kub. Dikush tjetër mati atë vëllim dhe lexoi se është 100 cm kub. Deri sa, matin e tretë fitohet rezultati 102 cm kub. Gjeni vlerën mesatare të vëllimit të ujit në atë menzurë. Pyetja 4 është, për masat e enës, nxënësit e lexuan si në figurën A, B dhe C. Tregoni vëllimin mesatar të enës. Pra, nxënësit lexuan këto për masa të figurës C nën A. 20 cm, supozojmë dhe tjetë kjo brinja A. 30 cm B dhe 25 cm C. Ndërkaq, dikush tjetër bëri matjen e figurës B, e cila është e njëjtë me figurën A, dhe ai fitoi këto rezultate. Gjatësinë A 21 cm, atë B 29 cm dhe C 24 cm. Deri sa matjen e tretë për brinën A fitohet rezultatin 21 cm. Për atë B lexohet 28 cm. Ndërkaq për C 26 cm. Kërkohet të njëksohet vëllimi mesatar i enës. Dhe përmes këtyre katër detyrave, ne shpresojmë se do të arrini që të fitoni një bazë të mirë të njohurive të cilat i keni nxënë te njësia gabimet gjatë matjes. Shpresojmë se me sqarimet të cilat u dham, ju me lehtësi do të arrini të përgjigjeni me të gjitha këto pyetje, të cilat mund t'i krahasoni pastaj me pjesët në vazhdim të cilat ne po ashtu do t'i përgjigjemi dhe do të zgjidhim aty ku edhe ka nevojë në fund të detyrave të cilat janë dhënë. Fillojmë me detyrën e parë. Ta lexojmë edhe një herë tekstin e kësaj detyre. Gjatë matjes bëhen gabime. Andaj praktikohet që të bëjmë dy më shumë matje. Si do të përcaktojmë vlerën e përafërt të atyre matjeve? Pyetjen e parë do të përgjigjemi këto. Pra, në qoftë se kemi bërë, supozojmë, dy matje, atëhere do të gjejmë mesataren. Dhe në qoftë se ajo matje, supozojmë se do të shkruhet me M, nga se ka mundësi të matim gjatësinë të cilën mund të shkruaj me L, pastaj sipërfaqen, vëllimin, e kështu me radhë, varësisht prej asaj se çka duhet të matim dhe të lexojmë, ne po shkruajmë matjen të cilën e kemi bërë, duhet të gjejmë sa është mesatarja. Pra matja mesatare
do t'jet e barabart me matjen e parë, të cilën do t'a shkruaj me m1, plus matja e dytë m2, plus matje tjera të cilat mund të jenë, do t'i shkruaj pik-pik, plus matja e fundit mn, thyë për n. Pra n-i është numër natural, i cili do të jetë më i madhë se numri 1, pra mund të jetë 2, 3, 4, 5, e kështu më radhë. Pra, në qovë se kemi 2 matje, atëhere, matjen mesatare, do të gjejmë duke e mledhë matjen e parë, plus matjen e dytë, dhe pjestojmë me 2. Arsyeja pse pjestojmë me 2 është se janë bërë gjithsejt 2 matje. Në qovë se kemi më shumë matje, si për shembull mund të marrim se kemi 4 matje, m1 plus m2 plus m3 plus m4, thyë për 4. Dhe kjo të regon se janë bërë gjithsejt 4 matje, pra të edhe kemi pjestu me 4. Pra në qovë se, supozojmë se matja e parë ka qenë një gjatësi prej 5 cm, matja e dytë, supozojmë se ka qenë 3 cm, duhet të gjejmë sa është aja matja e gjatësisë mesatare të cilën ne dëshirojmë të gjejmë. Prandaj, gjatësia mesatare do tjetë e barabartë me gjatësinë e parë plus gjatësinë e dytë, thyë për 2 sepse i kemi vetëm 2 gjatësi. Gjatësia e parë është 5 cm plus gjatësia e dytë është 3 cm, thyë për 2. Barazi, 5 plus 3 është 8 cm, thyë për 2, 8 pjesu me 2 është 4 cm. Pra, gjatësia mesatare është 4 cm. Në këtë mënyrë mund të bëni llogaritje të matjeve mesatare, varësisht prej asaj se çfarë jemi duke matur, pra gjatësin, kohën, sipërfaqen, vëllimin, e kështu me radhë. Do të vazhdojmë me pyetjen e dytë, ku thotë nëse 5 nxënës të klasës së 6 matën veç e veç gjatësinë e fletores së 1 dhe ata shfaqen këto rezultate para nxënësve tjerë të klasës. Ku këto matje tani ne do t'i shkruajmë dhe do të llogaritim se sa do të jetë mesatarja e gjatësisë fletore së fizikës. Supozum se fletoria e nxënësve duhet të matë sa e ka gjatësinë dhe për të përcaktuar gjatësinë ne caktuam që 5 nxënës të matin se cilje veç e veç gjatësinë e asaj fletorie të fizikës. Dhe shohim se nxënësi i parë mati gjatësinë dhe ati i doli se është 20.7 cm. Nxënësi i dytë ka mat gjatësinë po të njëjtës fletore, i pavarur nga nxënësi i parë, dhe ati i doli se gjatësia e saj është 21 cm. Nxënësi i tretë, kur mati gjatësinë e fletores, a i lexoi se është 20.9 cm. Nxënësi i katërt, mat gjatësinë e fletores së njëjtë dhe lexon se është 20.8 cm. Ndërkaq nxënësi i pestë dhe i fundit, i cili bën matjen e të njëjtës fletore, lexon nga vizorja se është e gjatë ajo fletore 21 cm. Dhe sa do të jetë gjatësia e fletores, ne
gjim mesataren e matjeve të cilat i kanë bërë nxënësit. Prandaj, do të shkruajmë gjatësia mesatare e fletores do të jetë e barabartë me formulën e matjes mesatare. Pra, do të shkruajmë gjatësia e parë plus gjatësia e dytë plus gjatësia e tretë plus gjatësia e katërt plus gjatësia e pestë. Dhe pjestojmë me numrin 5, sepse janë gjithsejt 5 matje. Tani, ne do t'i shkruajmë të gjitha këto matje se sa janë. Gjatësia parë është 20.7 cm, kështu e ka lexuar nxënësi i parë. Nxënësi dytë lexon se fletoria ka gjatësinë 21 cm, plus nxënësi 3, 20.9 cm, plus nxënësi i 4, 20.8 cm, derisa nxënësi i 5, lexon se fletoria është e gjatë 21 cm. Hyper 5. Ju për 5, sepse janë gjithsejt 5 matje. Tani ne këto të gjitha matje të gjatësive do t'i mbledhim, pastaj i pjestojmë me numrin 5. Dhe pas janë mbledhë të gjitha këto, fitohet rezultati 104.4 cm. Ju për 5. Tash, numërin 104.4 do të pjestojmë me 5 dhe fitojmë rezultatin 20.88 cm. Pra 20.88 cm është gjatësia e fletores të cilën nxënësit e matën 5 herë dhe faktikisht kjo gjatësi mirës i gjatësi mesatare e fletores të cilën 5 nxënës bën 5 matje veç e veç, pra të pavarur njëri nga tjetri, të cilët kishin fituar rezultatin i parë 20.7 cm, i dyti 21 cm, i treti 20.9 cm, i katërti 20.8 cm, dhe i pesti 21 cm. Dhe si mesatare, mund të themi se gjatësin fletoria ka 20.88 cm. Po vazhdojmë me pyetjen e tretë të verifikimi i njohurive të nxëna për njësi mësimore gabimet gjatë matjes, ku pyetja e tretë është, nëse në menzur janë lexuar 3 matje, të vëllimit të ujit. Dhe matja par, delse vëllimin uji në atë menzur e ka zënë prej 101 cm dhe kub. Dikush tjetër mati po atë vëllim dhe lexoj se në menzur është arritë niveli i ujit të 100 cm kub. Ndërka është dikush tjetër lexon lartësin të cilin e ka arritë uji në menzur të shprehur në cm kub është 102. Duhet të gjejmë vlerën mesatare të vëllimit të ujit në atë menzur. Pra, nëse në menzur janë lexuar 3 matje të vëllimit të ujit, vëllimi i parë 101 cm kub, vëllimi i dytë 100 cm kub dhe vëllimi i tretë 102 cm kub. Do të gjejmë sa është vlera mesatare e vëllimit të ujit në atë menzur. Tani vëllimin mesatar do të shënojmë Vm dhe e gjejmë me formulën vëllimi V1 plus vëllimi Vd plus vëllimi V3 hyë për 3, sepse janë gjithsejt 3 matje. Tani do të zëvendësojmë
Shkruajmë vëllimi vënje është 101 cm kub plus vëllimi vd është 100 cm kub dhe vëllimi v3 është 102 cm kub. Krejt kjo për 3. Kur të mblidhen këto vëllime, atëherë fitojmë rezultatin 100, 200, 300, edhe këtu 1, edhe këtu 2, 3, 303. 303 cm kub hyë për 3. Pra 303 cm kub hyë për 3. Dhe numri 303, kur pjestohet me 3, shofim se është 101 cm kub. Pra këto mund të vërtetojmë, 303 pjestu për 3, 303 shkon një herë, një herë 3, 3, 3 pa 3, 0, 300 nuk shkon, e ullëm 0, 300, 0. Pastaj, 0 herë 3 është 0, 0 pa 0, 0, e ullëm 300, 303 shkon një herë, një herë 3, 3, 3 minus 3 është 0, pra 101 është rezultati centimetra kub që mund të themi se është vëllimi mesatar ku lexohet në një menzur që është me uj, supozojmë pra se menzura është deri këtu e mbushur me uj dhe kjo është në centimetra kub. Atëherë, kur bëhet leximi i saj, dikush e ka lexuar atë vëllim 101 cm kub, dikush tjetër e lexon se është 100 dhe dikush tjetër apo një nxënës i tretë e lexon si 102 cm kub. Prandaj, nga këto tri matje gjetëm se vëllimi mesatar është 101 cm kub. Dhe ky rezultat mirët si rezultati prapërt apo mesatar për matjen e vëllimit të ujit në një menzur. Tani po vazhdojmë me detyrën e katërt të verifikimin njohurive të nxëna të një sjellësimore gabimet gjatë matjes, ku si detyr të katërt kemi këtë tekst. Për masat e enës, nxënësit i lexuan se në figurën A, B dhe C. Figura A, B dhe C janë të barabarta, pra është e njëta figurë. Tregoni vëllimin mesatar të enës. Si që lexuam në pjesën e parë, thamë se nëse A-ja është 20 cm, B-ja 30 cm, C-ja 25 cm, këtojnë matjet të cilat i bëjnë nxënësi i parë për figurën A. Dhe figura A është identike me B-n dhe C-n, por matja e dytë është bërë për rastin nën B. Dhe te matja e dytë fitohet A-ja 21 cm, B-ja 29 cm, ndërkaq C-ja 24 cm. Leximin e tretë të këtyre brinjve ABC, nxënësi tjetër i fiton. Për A lexon se është 21 cm, B-n e lexon si 28 cm, ndërkaq C-n 26 cm. Ne na kërkohet që të gjejmë vëllimin mesatar. Pra duhet të gjejmë sa është vëllimi mesatar i enës që është e njëjtë A barabart me B barabart me C. Dhe si do të zgjidhemi? Në fillim, do të gjejmë vëllimin V1. V1 sa do të jetë? Për të përcaktuar vëllimin e kësaj figure,
ne duhet të shumëzojmë brinjen A me B dhe me C. Kur të vërtetojmë këtë formulë, njësia duhet të delë metër kub. An e matëm me metra, herë bën e matëm me metra, dhe cën e matëm me metra. Metër herë metër herë metër është metër kub. Dhe tani do të përcaktojmë vëllimin sa do të jetë. Ne këtu do të matim me centimetra dhe do të gjejmë vëllimin në centimetra kub. Pra, vëllimi V1 do të jetë A herë B herë C, ku A-ja është 20 centimetra, herë B-ja është 30 centimetra, herë C-ja është 25 centimetra. Ne këtu duhet të shumëzojmë 20 herë 30 herë 25. Dhe fitojmë rezultatin 15.000 centimetra kub. Pra, vëllimi V1 del që është 15.000 centimetra kub. Kjo vlen për rastin e A. Do të vazhdojmë për B, ku do të gjejmë vëllimin V2, që po ashtu është A herë B herë C. Aja është 21 cm. Herë, B-ja është 29 cm. Pra shkruajmë 29 cm. Herë C-ja 24 cm. Do të shumëzojmë 21 herë 29, herë 24. Dhe fitojmë rezultatin 14.616 cm kub. Pra, 21 cm herë 29 cm herë 24 cm është 14.616. Ndërkaq për matjen e tretë, A herë B herë C, kemi 21 cm an, 28 cm bën, dhe kemi cën 26 cm. Kur shumëzohet 21 herë 28 herë 26, fitohet vlera 15.288 cm kub. Pra tani këtu kemi gjetë vëllimin si pas matjes që bëhet në rasin e parë, vëllimin V2 që është bërë matja e brinjve A, B, C si pas matjes e dytë, dhe vëllimin V3 që është bërë si pas matjes e tretë të po të njëtës N matë gjatësia A, B dhe C. Me që rast janë fituar rezultatet 15.000 cm kub, 14.616 cm kub dhe 15.288 cm kub. Por detyra koma nuk ka përfundu, nga se ne këtu duhet të gjejmë sa është vëllimi mesatar i N-s që ka për masat A, B dhe C, ku matja e parë ishte me brinjen A 20 cm, B 30 cm dhe në C 25 cm. Ndërkaq matja dytë bëhet nga një nxënës tjetër ku ai lexon brinjen A 21 cm. Brinjen B e lexon 29 cm dhe brinjen C e lexon si 24 cm. Ndërkaq nxënësi i tretë të njëjtën figurë i lexon për masat A, B dhe C si 21 cm, 28 cm dhe nën C 26 cm. Nga këto matje të cilat i bën nxënësit, ne llogaritëm vëllimin V1 që na doli 15.000 cm kub, vëllimin V2 14.616 cm kub dhe vëllimin V3 15.288 cm kub. Tanin nga këto rezultate të cilat ne kemi fitu,
do të gjejmë sa është vëllimi mesatar i asaj ene. Vëllimin mesatar të asaj ene do ta logaritim duke i mbledh vëllimet V1 plus V2 plus V3 dhe pastaj atë shumë që fitojmë e ndajmë në 3 pjesë, pra pjesëtojmë me 3. Tani do të lexojmë vëllimin V1 që ishte 15.000 cm kub dhe shkruajmë 15.000 cm kub plus vëllimi V2 ishte 14.616 cm kub ndërkaq vëllimi V3 doli 15.288 cm kub. Kërej këtë e pjestojmë me 3. Dhe kur të mbledhen numrat 15.000 me 14.616 dhe 15.288, atë shumë do të shkruajmë këto të shprehur në cm kub dhe e pjestojmë me 3. Fitojmë vlerën 44.904 cm kub. Pra 44.904 cm kub pjestu për 3 dhe kur këtë pjestojmë me 3 fitojmë vlerën 14.968 cm kub. Kjo vlerë prej 14.968 cm kub është një vlerë mesatare e vëllimit të asaj ene ku janë bërë 3 matje të gjatësive A, B dhe C për të llogaritë vëllimin V1 të matjes së parë që e bëri një nxënës, pastaj V2-shi që doli 14.616, V3-shi 15.288. Këto vlera i mbledhëm si pas formulës V1 plus V2 plus 3, V3 thy për 3 dhe doli ajo vlerë 44.904, kur i ndam ato në 3 vende, doli 14.968 cm kub. Dhe përfundojmë se vëllimi mesatar i enës është 14.968 cm kub.